pizza. Të nderuar shikues, nga unë Ervin Kukeli e përshëndetje, e njohim tani me zhvillimet më kryesore të ditës në këtë edicion lajmesh. Zhdungen se dhe personalit oficerit policisë Florian Pema, i cili ndroi jetë nga Covid në spitalin infektiv më datën 20 nëntor, me përjashtim të rrobave, parat, dokumentat personale të identifikimit, si dhe disa fotografi nuk janë kthyer familjes. Bashkëshortja Valbona ka bërë denoncimin në komisariatin numër 4 në Tiranë. Sa e rall, aq edhe e pa imagjinueshme, historia e oficirit të policisë që humbi jetën nga Covid. Bashkëshortja e Florian Pemës, Valbona, denoncon në komisariatin numër 4 humbjen e sendeve me vlerë të të shoqit. Burime zyrtare konfirmojnë për ABC se ajo ka kërkuar ndihmën e kolegve të Florianit që sendet e tij personale të gjenden e t'i kthehen për t'i ruajtur si një kujtim të çmuar. Një javë më parë, efektivi i antidrogës në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, Florian Pema, apo dhe agent pran OFL-s, ndroi jetë pasi ishte i prekur nga COVID-19, me njëherë pas kësaj ngjarje të rëndë, ai u transportua në morgun e spitalit. Në deklarimet e dhëna para oficerve të policisë, Valbona Pema ka treguar se pasi mori rrobat e të shoqit nga morgu, në xhepa mungonte portofoli, i cili kishte rrogën, dokumentat personale të identifikimit dhe disa fotografi. Humbja e tyre nuk dihet se si ka ndodhur. Në spitalin infektiv, Floriani qëndroi shtruar për një muaj, ndërsa në morg, trupi qëndroi disa orë. ABC mëson se pas ekzaminimeve që mjekët i bën në spital, rezultoi se Floriani kishte diabet të fshehur, çka sipas tyre e rëndoi së tepërmi gjendje shëndetësore të 45 vjeçarit, baba i një djali 14 vjeçar. Por më datë 20 nëntor, pak para se ai të ndoronte jetë, kolegë të Florianit dhe të afërm të tij kishin vendosur që ai të dërgohej për kurim në Turqi. Rritet sërish numri i humbjeve të jetëve nga koronavirusi në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë bëri të ditur se 18 pacientë humbën jetën. Ata ishin të moshës nga 56 deri në 82 vjeç. Kujtojmë që dje regjistruan 10 të vdekur. Për 24 orët e fundit, autoritetet shëndetësore deklaruan 645 të infektuar të tjerë nga 2201 teste. Tirana vijon të jetë vatra më nxehtë e infeksionit me 272 raste të reja, ndiqet nga Durrësi me 56 të infektuar dhe Fieri me 51. Aktualisht në tre spitalet Covid po trajtohen 463 pacientë. 25 janë në terapi intensive, ndërsa 8 pacientë janë të intubuar. Paraditja ka qenë kaotike në spitalet Covid, 10 urgjenca kanë mbritur me të sëmur që prisnin për të shtruar. ABC ka kontaktuar me familjarë që ankohen për mungesë informacioni. Për shkak të zaurimit të shtretërve, mësohet se në spitalin Covid 3 ka të shtruar pacient në intubim. Dita sotme duket se ka thyrë paksat qetësinë që mbizotronte në oborrët e spitaleve Covid, pasi gjatë kësaj të premtje kemi vënë re si në spitalin infektiv ku ne ndodhemi tani, po ashtu edhe në spitalin Covid 2 dhe Covid 3 që ka patur një shtim të autoambulancave që kanë sjell pacient për të marrë trajtim, po ashtu edhe kanë marrë pacient të tjerë për t'i drejtuar në Covid 3 apo drejt shtëpive të tyre. Autoambulanca me pacient që vinë e shkojnë prej orëve të mëngjesit e deri në mesditë. Në spitalin infektiv, pacientëve u duhej të prisin disa minuta në autoambulanca derisa të lirohej një shtrat në pavion. Familjarët nuk munguan në oborrin e spitalit që shqetësohen për shëndetin e të afërmve që marrin trajtim prej orësh apo edhe ditësh, edhe pse presin një telefonat nga mjekët pasi shënojnë numrin e tyre. Nga ora 1 e natës. Ka probleme të tjera shëndetësore? Po ka, sa problemet.
Me kë komunikoni? Komunikoni me mjekun që ndjek, apo si e bëni për ta mësuar gjendjen e tij? Se i tani s'kemi asnjë informacion. Kemi lënë numër kontakti, edhe s'na kanë marrë në telefon deri tani. Ata presin marrim një... Nga keni ardhur? Nga Fieri. Pak metra më tej, familjarët nuk mungojnë as tek spitali COVID-3. Janë të shumët ata që vinë me ushqime për të afërmit e tyre të shtruar. Pjesa më e madhe e pacientëve janë në gjendje të përmirësuar. ABC ka mësuar se në spitalin COVID-3, në një prej pavioneve, ka pacient në gjendje të intubuar. E premte kishte fluks autoambulancash edhe në sanatorium, ku pacientët qëndronin për rreth 30 minuta në pritje, derisa të sigurohej një vend për të shtruar. Nga ana tjetër, recepcioni që shërben për dorëzimin e ushqimeve apo veshmbathjeve kishte pak familjar tek shefqet ndroshi. Në spitalet e rrethëve, mjekët po përballen me mungesën e respektimit të masave nga të afërmit e të prekurve me COVID. Në Fier, presidenti i urdhrit të mjekëve deklaron se nuk zbatohen me korrektësi protokollet e vendosura. Sipas tij, ka patur raste që të prekurit kanë thyer karantinën. Ndjekim Valbona Davidin. Fieri është në zonën e kuqe të Ministrisë së Shëndetësisë për rastet e shumta të infektimeve nga COVID-19 në 2 muajt e fundit. Presidenti i urdhrit të mjekut në Fier thotë se numri i lartë i infektimeve lidhet direkt me mos respektimin e karantinës nga të infektuarit. Besnik Brahima i tha për ABC se qytetarët përfitojnë nga mungesa e tamponëve dhe megjithse pjesë e zinxhirit të kontakteve, ata nuk izolohen, madje shkojnë edhe në punë. Shpjegimi i ka shumë raste, është tregon që edhe karantinimi nuk po bëhet siç duhet. Ti ka qenë kontakt mbi 4 orë me një infektuar, nuk do të vjen në punë derisa të zbuloj. Pavarësisht nëse nuk është. S'ka rëndësi fare tamponi, është zinxhiri. Duhet të ruajë të zinxhiri i kontaktit. Ka dhe ata që i prindin tamponi nuk do të vjen në punë. Sipas Brahimit, detyrimi për karantinimin e personave të kontaktit me pacientin e infektuar nuk është sqaruar as nga Këshilli Teknik. Kjo është e keqe sepse Po që të do në pritë do të fusin të rëndishtë kjo situatë dhe pinte. Pra na kemi të situatë në tjerë. Edhe nga vetë këshin të nuk është si për të makur. Brahima i ka treguar eksperiencën e ti personale pas i kaloi koronavirusin. Si pacient dhe si mjek, Brahima i ka një porosi për qytetarët të ruajnë qetësin. Unë vetë si besnik, vetë si qytetar, vetë si pacient, në një moment caktuar, doktoresha që mua më ka trajtuar është një idhull për mua dhe ashtu do të jenë të tërë mjekët për pacientët tanë. Mos bëhen pesimist dhe të mos kalojnë në ankth, në panik nga koronavirusi. Edhe pse qyteti Fierit rënditet më një herë pas Tiranës për numrin e lartë të infektimeve, Brahima i thotë se situata në këtë qytet është nën kontroll. 230.000 doza vaksin kundër gripit kanë mbritur në Shqipëri. Vaksinimi ka vijuar me arsimtarët, ndërkohë që Ministri i Shëndetësisë, Ogerta Manasiriu, deklaroi se qeveria do të sigurojë edhe vaksinën anti-Covid sapo ajo të jetë gati. Edukatorët dhe arsimtarët kanë nisur të vaksinohen pa pagesë kundër gripit stinor në vendin e punës. Këtë e bëri të ditur Ministri i Shëndetësisë, Ogerta Manasiriu, nga kopshti numër 36 në Tiranë, ku ishte bashkë me kryetarin e bashkisë Erion Veliaj. Po vijojmë me 230.000 dozat që kanë mbërritur në Shqipëri para 2 ditësh. Fala, si pas Ministres e Shëndetësisë, do tjetë dhe vaksina kundër COVID-19, kur ajo të mbërri në Shqipëri. Qeveria shqiptare është angazhuar në përmjet instrumentit COVAX dhe ka parapaguar 3.9 milion dollar për të vaksinuar me vaksinën anti-Covid 20% të popullatës. Jemi duke punuar gjithashtu edhe me Komisionin Europian, por edhe me disa shtete të veçanta të Bashkimit Europian. Vaksinimi kundër gripit ka filluar në muajin shtator me personelin shëndetësor, grupet më të rrezikuara dhe fëmijët nga 0 në 5 vjeç. Urgjenca e spitalit Hygieja vjen punën për të gjithë në përputhje me masat anti-Covid. Mjeku Dritan Dushe e bën apel pacientëve të tregojnë sa më transparent për situatën e tyre shëndetësore. Në urgjencën e spitalit Hygieja vjen puna me kapacitet të plot për të trajtuar të gjithë problemet shëndetësore. Në një intervistë për ABC News, doktor Dritan Dushaj, koordinator i urgjencës Hygieja, tregon se pavarësisht kushteve të vështira si pasojë e pandemisë COVID-19, shërbimi për qytetarët nuk është ndalur asnjë moment. Pavarësisht periudhës pandemisë, pavarësisht periudhës COVID, patologjitë e tjera vazhdojnë.
Urgjenca është 24 orë që funksionon me gjithë specialitetet. Ka urgjenca kardiake, ka trauma, ka urgjenca neurologjike, ka urgjenca të smundjes interne. Por jemi përshtatur duke parë rrethanat edhe kohën që jetojmë, duke u përpjekur që të minimizojmë riskun e ekspozimit spitalit, me qenë se urgjenca është porta hyrëse. Përsa i përket situatës së pandemisë, doktor Dushaj sqaron se në këtë urgjencë janë zbatuar të gjithë masat për të minimizuar riskët e infektimit, duke nisur që nga dhoma izolimit për ata persona të dyshuar me COVID-19, por edhe duke garantuar të gjithë kushtet higjienike. Sigurisht që ka një fluks të rritur të punës. Njerëzit kërkojnë cilësinë, kërkojnë shërbimin, kërkojnë sigurinë, duke pasur parasysh që edhe sistemi publik ose komplet sistemi shëndetësor është i ngarkuar, ka një fluks të shtuar të punës, qoftë në pacientët që paraqiten në urgjencë, qoftë pacientët ambulator, qoftë në lëvizjet e ambulancës, edhe në kërkesat për shërbim për transport smurësh me ambulancë. Një apel për të gjithë qytetarët në këtë kohë mbetet vetëm kujdesi dhe sinqeriteti me bluzat e bardha, përsa i përket simptomave të cilat ata kanë. Vetëm kërkojmë që njerëzit të jenë të sinqertë në përgjigjet e pyetjeve që bëjmë për triazhin. Sigurisht që shërbimi do ofrohet, jemi këtu për të ofruar shërbimin edhe shërbimi do jetë, por vetëm duam transparencën në feedbackun e diagnozës që edhe ne na lehtësojnë. Policia ka vënë prangat Klodian Kolës, i cili dyshohet si autori i vrasjes së 22 vjeçarit Elidon Basha. Janë proceduar gjithashtu edhe prindrit e tij, të cilët dyshohet se kanë fshehur prova tek këtij krimi. Policia e Bulqizës akuzon Klodian Kolën për vrasjen e 22 vjeçarit Elidon Basha. Autori shok me viktimën ka dhënë dy versione të ndryshme për ngjarjen përpara grupit hedhimor. Fillimisht ai ka thënë se viktima u vet plagos padashje me armën e gjahut. Pas rreth disa orësh, ka mbajtur një tjetër qëndrim. 27 vjeçari ka deklaruar se janë gjuajtur nga distanca me armë automatike nga persona të tjerë. Ka qenë vetë autori dyshuar që ka njoftuar policinë me telefonin e viktimës duke kërkuar ndihmën e tyre. Pas mbërritjes në vendin e ngjarjes, efektivët kanë nisur kërkimet. Është bërë e mundur gjetja një arme gjahu dhe një kalashnikov. Ekspertiza mjekoligjore ka dalë në përfundimin se 22 vjeçari është qelluar me kalashnikovin. Policia ka proceduar edhe dy prindrit e Klodianit. Ata akuzohen se kanë penguar hetimet. Më saktësisht, bëhet fjalë se kanë fshehur rrobat e djalit, në të cilën janë gjetur një llagjaku si dhe motorin që të rinjt kishin shkuar për gjah. Mësohet gjithashtu se arma e gjahut që u gjet pranë vendit të krimit ishte e pastruar. Elidon Basha fillimisht u transportua në spitalin e Bulqizës për të marrë ndihmën e parë mjekësore. Më pas ai u nis drejt spitalit të Peshkopis për shkak të mungesës së mjekut kirurg. Gjendja shëndetësore të riut është përkeqësuar edhe më tej për shkak të gjakderdhjes. Ai është nisur drejt spitalit të traumës në Tiranë, por ka ndruar jetë në autoambulancë. Prokuroria e posaçme antikorrupsion merr të pandehur biznesmenin Gentian Malindi, ai së bashku me dy persona të tjerë dyshohet se janë përfshirë në trafikimin e 137 kg kokainë nga Ekuadori. Sasia e kokainës u bllokua në portin e Pireut dhe u zëvendësua me oriz. Malindi është në arrati dhe konsiderohet si personi që ka dalë garant për të marrë drogën nga kontenieri. Biznesmeni Gentian Malindi do të dalë në bankën e të akuzuarve si i pandehur për trafikimin e 137 kg kokainë nga Ekuadori drejt vendit tonë. Bashkë me të do të dalin para drejtësisë edhe Ardian Bega. Punojnë sigurie në portin e Durrësit dhe peshkatari Altin Myslihaka, që kanë bashkëpunuar për pritjen e lëndës narkotike në këtë port. Prokuroria e posaçme ka përfunduar hetimet për këtë çështje dhe ka dërguar dosje në gjykat. Organi akuzës ka të dhëna se biznesmeni Malindi ishte porosit si kokainës në Ekuador. Sasia e drogës transportoi në një kontenier me banane që vinte nga vendi latino-amerikan drejt Shqipërisë përmes portit të Pireut në Greqi. Pikërisht në këtë port, pjesa më e madhe e kokainës është zëvendësuar me oris nga hetuesit e DEA-s amerikane, që ishin në dieni të trafikut të drogës dhe po ndiqej itinerari i saj. Për të mbërritur tek pritësit, hetuesit vendosën gjurmues GPS në sasinë e drogës të lënë në kontenier. Ata lejuan më pas transportin e kontrolluar të ngarkesës deri në portin e Durrësit. Sipas prokurorisë, aty sasia për 137 kg kokainë, shumica e cilës ishte oris,
dhe vetëm një sasi e vogël kokaine pritej nga tre të pandehurit. Gjatë largimit nga porti i Durrësit, ata pikasën GPS-in dhe hodhën pakun ku ai ishte vendosur. Në errësirën e natës zhduket edhe biznesmeni dyshuar si porosit si kokainës, ndërsa dy personat e tjerë u prangosën nga policia. Prej më shumë se një viti në qeli janë Bega dhe Mysliaka, të cilët kanë mohuar të kishin dieni për lëndën narkotike. Ndërsa Malindi ka arritur të shpëtojë arrestimin dhe është i shpallur në kërkim. Ata akuzohen nga SPAK për veprën penale, trafik ndërkombëtar i lëndëve narkotike e kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal. Makinës të shefit policisë së paraburgimit të Vlorës i është vënë zjarri pak pas mesnatë, ABC ka siguruar video në cilin shfaqen dy persona që pasi i hedhin benzin mjetit i vënë flakën. Një tjetër ngjarje rëndë është regjistruar edhe në Kruj, ku i është vënë eksploziv një mjeti tip Volkswagen. Makina e shefit të paraburgimit të Vlorës shpërtheu në flak pak minuta pas mesnatës së të premtes. Burime për ABC thanë se zjarrvënia ka qenë e qëllimshme për shkak të detyrës që mban Fehim Ali Sinani. ABC ka siguruar pamjet ekskluzive. Janë dy persona autor të kësaj ngjarjeje. Mjeti tip Nissan Micra ka qenë i parkuar poshtë banesës së oficerit të lartë në lagjen Hajro Çakërri. I gjithë krimi ka ndodhur brenda 2 minutave. Fillimisht një prej autorëve afrohet pranë mjetit, sheh situatën përreth, thyen xhamat dhe më pas pret mbërritjen e shokut të tij. Ai vjen pas 30 sekondash dhe në duar mban bidonin që dyshohet se është benzinë. Pas rreth 2 minutash pranë makinës kalon një furgon policie i cili ka qenë rastësisht në patrullim në zonë. Fshinjët e Fehim Ali Sinanit thonë se drejtuesi i policisë është njëri i qetë dhe nuk ka pasur konflikte. Në Kruj është djegur makina në pronësi të Gani Demnushit. Sipas policisë, autorët kanë përdorur lëndë shpërthyese artizanale. Mjeti Volkswagen ishte i parkuar brenda në oborrin e shtëpisë. Demnushi ka folur për media duke theksuar se nuk ka konflikt me askënd, duke u shprehur i habitur për atë që i ka ndodhur. Nga ora 11:03 minuta, kish ku ndodhi shpërthim tip. Sa shkujtuar sa ne 3 metra. Autorën dolë që unë ku shef flak masina, masina ka qenë jashtë. Unë kujtë si kam bërqë. As unë, as kalamet, as familja ima, as farafisim, s'ka kam, mu si kam bërqë. Policia nuk ka ende as një të dyshuar në lidhje me dy ngjarjet e një pas njëshme. Në Partinë Socialiste, ata që dëshirojnë të jenë kandidat për deputet parajojnë para dhe energji për të realizuar videoklipe me dronë të cilat ja dërgojnë Edi Ramës që t'i përfshinë skuadër. ABC ka siguruar disa prej materialeve të dorëzuara në Partinë Socialiste, ku bie në sy se të rinë përpiqen të imitojnë liderin e partisë apo t'i ngjajnë atij. Mund të jesh ti. Nuk është e thjeshtë ta bindësh Edi Ramën. Ati nuk i mjafton ti shkruash apo vetëm ti flasësh. Në këto zgjedhje, ti do të kesh më shumë forcë se sa asnjëherë më parë. Këtë e din mirë ata që punojnë me të, ata që janë afër në parti, po edhe ata që duan të jenë edhe më afër liderit. Ndaj kur i përgjigjen ftesës së Ramës për t'i dërguar një video nëse duan që ai të kandidojë për deputet, aspirantët e din se kjo nuk është një punë lehtë. Ndaj kanë përveshur mëngët dhe kanë shkundur edhe ca xhepat që video prezantimet të ngjasojnë me ato të Edi Ramës. Dhe të eci sigur drejt progresit. Të rinjt mund të bëjnë të pamundurën të mundur. Unë jam Besiana Erazi, kam lindur në qytetin e Gramshit. Gjirime me dronë, efekte muzikore, regji dhe skenare. Unë e dua Tiranën. Gjithçka që Edi Rama t'i përfshi në skuadrën e 25 prillit. Edhe pse punon në kuvendin e Shqipëris për kratonën balës, Besiani ka përgatitur këtë video për kryetarin e partisë ti. Sot më shumë se sa dje, nevoja për angazhimin e gjeneratës së re në vazhdimin e ndryshimit të vendit, lips nevojën për të punuar e bashkuar fuqit dhe energjit. Në Laç, Eriula është përkushtuar shumë, që kras punës si mësuese dhe detyrës së përkohshme si kryetare e Parti Socialiste dhe të tregoj edhe punën e qeveris në videon e saj. Në një nga investimet më të mëdha dhe më të domosdoshme të ardhme parë në Kurbin, në ndërtimin e sjelljes së ri të qytetit Laç. I ardhur këtu mbaz ndërtimit të sheshit kryesor donas të qytetit, e ndjekur në vazhdimsi nga ndërtimi i Laç së re. Dritani e di se në partinë e tij nuk ka shumë rëndësi se çfarë bën vet, por se krau i kujt je. Në vitin 2013 jam bashkuar ekipit e Rion Velis, atëherë ministri mirëqenies sociale si kryeshtar për çështjet e parlamentit.
mbaj mend që kemi bërë shumë reforma, ku më të rëndësishme ishte ajo e pensioneve, arsimi profesional, zyrat e punës apo dhe reforma e ndihmës ekonomike. Administratori i njësisë 8 ka punuar me kujdes për të nënvizuar punët e qeverisë. Vetëm në njësi numër 8 jam shpërndar 1500 ndihma, duke përfshirë familje me ndihmë ekonomike, pensionistë vetmuar, familje të cilave ju është mbyllur dhe biznesi. Ka nga ata që e dinë se ndonjëherë të jeshin gjashtë me dinamën, mjafton dhe një video selfie. Por atë duhet të dish ta shesësh mirë në tregun digital. Dhe Xhemelinda nga Tirana mendon se dita bëj mirë këtë. Kam arritur të përvetsoj shumë mirë platformat online të rezervimeve si booking.com, TripAdvisor, Expedia, hotels.com dhe shumë të tjerë. Pika ime më e fortë janë një uri rreth marketingut digital dhe ndërtimit të strategjive në mediat sociale si Facebook dhe Instagram. Kledina është një tjetër kandidate. Vajzat si unë nuk janë të destinuara të kandidojnë në politikë. Aq më pak vajzat si unë që nuk vinë nga familje të njohura apo të pasura. E me gjithë këtë, seriositeti me të cilin e ka marrë krijimin e kësaj videoje është i dukshëm. Unë besoj që vajzat mund t'ja dalin dhe vetëm, pa një mbiemër të njohur apo emra që fshihen pas. Nuk është rastësore që mes aplikantëve bie në sy të rinj të angazhuar në politikë, por edhe shumë të afërt me drejtuesit e Partisë Socialiste në qarqet e vendit. Shtabi elektoral është kujdesur që në inboxin e platformës deputeti që duan pikalë të ketë prurje të kënaqshme, me të cilat Edi Rama më pas të përgatis recetën elektorale. Aplikoni online, mund të jesh ti. Partia Demokratike ka denoncuar ministrin e mbrojtjes Solta Gjashka se po përdor helikopterin e forcave të armatosura për fushat elektorale. Ish deputetja Albana Vokshi ka shfaqur një video ku shfaqet zyrtare e mbrojtjes e cila pasi lë makinën e saj i drejtohet helikopterit. Partia Demokratike pas disa ditësh akuza sot ka përforcuar qëndrimin ndaj ministres së mbrojtjes Olta Gjatshka, e cila në shkelje të ligjit sipas selis blu ka përdorur helikopterët e forcave të armatosura për të bërë takime elektorale në zonën që ajo mbulon, Dibrën. Ish deputetja Vokshi ka publikuar këtë të premte një tjetër video ku shfaqet ministrja Gjatshka. Pasi del nga automjeti i Foristrat, ministri i shtetit hipën në helikopterin e forcave të armatosura e shoqëruar nga stafi. Si pas PD-s, ky është ultimi i dytë brenda ditës që helikopteri i ministrisë së mbrojtjes përdoret nga ministria për fushat. Olta Gjatshka ka udhëtuar me helikopterin e ministrisë së mbrojtjes ditën e premte. Helikopteri e ka çuar në Dibër, më pas është kthyer në Tiranë. Brenda të njëjtës ditë ka shkuar ta marrë sërish drejtuesen politike të qarkut Dibër për Partinë Socialiste, pasi ka bërë atje takime me strukturat e partisë për qëllime politike elektorale. Udhëtimi me helikopterët e forcave të armatosura për qëllime elektorale është i paligjshëm. Helikopterët ligjërisht përdoren për funksione që kanë të bëjnë me nevojat e forcave të armatosura për stërvitje, për evakuime, monitorime, emergjenca ajrore, por kurse si për politikë. Ministrja Gjatshka i ka gënyer shqiptarët për të mbuluar shpërdorimin flagrant të detyrës së saj, duke përdorur helikopterin e Ministrisë së Mbrojtjes për fushatën elektorale, pra për punët e Partisë Socialiste. Edi Rama nuk reagon për këtë akt flagrant abuzimi, sepse vetë ndan të njëjtin moral. Ditën e martë, Ministria në një reagim deklaroi se akuzat e PD-s janë një skenime të ulta dhe përpjekje për të hedhur balt e për të nxirr punën e mirë që është bërë në forcat e armatosura në këto vite. Në asnjë rast, as ministri dhe as një zyrtar i lartë civil apo ushtarak i dikasterit të mbrojtjes nuk ka përdorur për qëllime politike, elektorale apo personale asnjë mjet të fas, e jo më pastaj helikopterët, specifikohej në reagimin e Ministrisë së Mbrojtjes.